the recovery package that we're passing is only going to be one leg in a, at least a three-legged stool. Në takimin e parë që pati me udhëzit kryesor të Kongresit në shtëpinë e Bardh, Presidenti Obama u kërkoi atyre që të veprojnë shpejt për të miratuar planin prej 825 miliard dollarësh të propozuar nga administrata për stimulimin e ekonomisë. Administrata po punon njëkohësisht për stabilizimin e sistemit bankar të vendit që ndodhet gjithashtu në krizë. Ajo po përpiqet edhe për të marrë masa që kriza të tilla të mos përsëriten. Zoti Obama tha se kërkon mbështetje nga të dyja partitë për planin e tij. I recognize that there are still some differences. E kuptoj se ende ka mosmarrveshje në tryezi dhe mes administratës dhe antarëve të Kongresit rreth hollësive të planit. Por të gjithëve na bashkon mendimi se jemi në mes të një krize ekonomike ndoshta të paparë, e cila duhet zgjidhur dhe duhet zgjidhur shpejt. Presidenti Obama tha se plani i tij do të krijojë 3 milion vende pune, kryesisht përmes shpenzimeve për infrastrukturën. Ai do të ndihmojë gjithashtu qeveritë e shteteve që kanë deficite buxhetore, si dhe do të shkurtojë taksat për punëtorët dhe për bizneset e vogla. Plani është hartuar nga ligjvënësi demokrat, por disa republikan thonë se ai është tepër i kushtueshëm dhe nuk do të arrijë dot qëllimin e tij. Udhëheqësi i pakicës në dobën e përfaqësuesve John Boehner. Ky projekt ligj përmban shumë gjëra që nuk kanë të bëjnë fare me krijimin e vendeve të reja të punës këtu në Amerikë. Udhëheqësi i shumicës në Senat Harry Reid thot se demokratët kanë mbajtur parasysh propozimet republikane për më tepër shkurtime taksash. Ky plan në 40 ose 50% të tij përmban shkurtime taksash. Disa ekspertë thonë se në kushtet e rritjes së papunësisë nevojitet një plan më i madh stimulimi. Ekonomisti Robert Kutner thotë se qeverisë do t'i duhet të shpenzojë 1 trilion dollar në vit gjatë 2 viteve të ardhshëm. Ne duhet një stimulim në përmasa të tilla që ekonomia të mund të rikthehet në punë. Më pas, kur të rifillojë rritja, do të mund paguajmë borxhin. Udhëheqësit e Kongresit kanë shprehur optimizëm se plani i stimulimit do të miratohet nga ligjvënësit dhe do të nënshkruhet nga presidenti Obama përpara mesit të muajit të shkurt.